Gjenden me shumicë e pakis në tregjet e Kosovës. Mjetet pirotehnike, përdorimi të cilave ligjërisht ka nisur që nga kjo e hënë, tashmë janë vendosur në përdepo. Fëmijët të cilët kanë më së shumti dëshirë për to, duket se po pajisen fare lehtë me mjetet e tilla shpërthyese. Unë e kam bli vetë. Njëra kë, më dhe pëtë orë të kam bli vetë, në vetë kena bli dhe në kanë shitë, normal. Si do qoftë, jo të gjithë shitësit, u ashesin fëmijëve fishek zjarët. Pako, si jatë shumë pako, është njerë për njerë. So kësh i deri që tash? Për një 100 euro, që tash ta. 100 euro? 100 euro, po. Apo tentojnë edhe fëmija me i blej pa prinder? Po jalla pak, shumë si jatë është njerë. Vete, vete, ajtë. Po dhe që shesën ba shumë duke blej. Pako më prinder. Ndërko, prindrit po shfaqen të shqetsuar nga përdorimi pa kontroluar i mjeteve pirotehnike, që jo rallëher ka përfunduar me të lënduar. Nëse ishin përdorur me një mas të kontrolume, dhe më thonë, ose nëse shteti organizana dhe e bën një vend adekuat cilin munden me u shpërsy mjetet e tila, atyri shkon regull, ku nuk rezikohen njerës, fëmijët e tjera. Po, këtu kanë fillu haloa, dhe më thonë, jemi një avë fundin e vitit, edhe kanë fillu me përdorur me të madhe, edhe prej fëmijëve. Madje ka prind që as që do t'u aplotsojnë dëshirën për t'u bler mjete plasës e fëmijëve, pasi i shohin si të rrezikshme. Veprim shumë i dëmshëm, sidomos për fëmijë, po pa mundësi me ndikue tek të rritë, tek njerëz me jo thonë që zban. A keni vendosur fëmijëve t'ju më bletë? Jo, për besë, jo, se i konsiderojmë si të rrezikshme dhe këtë strukturat po apelojnë që më të hirë këtë tyjnë, mos me marë në të. E në fakt të tila i vlerësojnë edhe njësit e siguris në vend. Burim Ramadani vlerëson se në Kosovë ende nuk është krijuar kultura e përdorimit të mjeteve pirotehnike. Definitivisht nuk ka kulturë për përdorimin e mjeteve pirotehnike dhe si pasojë e kësaj është e qartë se do duhet merren masat pak më strikte dhe më rigoroze në mënyrë që të zvoglohet mundësia e lëndimit njerëzve. Raset kur fëmijë e të rritur u lënduan nga përdorimi pa kontrolluar i tyre ka mjaft. Në 2013, në qendrën emergjente, kërkuan ndihmë 24 raste që posuan dëmtime. Në 2014, 15 e në 2015, në 3 ditë fest, u lajmruan mbi 20 raste nga lëndimet prej mjeteve pirotehnike vetëm në Prishtinë, pa përfshir ato në qendrat e tjera të Kosovës. Marë parasysh këtë, Policia Kosovës për mes postës elektronike në një letër drejtuar Klan Kosovës ka apeluar të qytetarët të festojnë dinjitetshëm. Policia Kosovës edhe këtë fund vit për mes planeve operacionale të veçanta, sikurse viteve të kaluara, do të kujdeset për mbajtjen e rendit qetësisë dhe sigurisë publike në vend, shtimin e vigilencës dhe prezencës policore në rrugë, menaxhimin dhe kontrollin e rrjedhjes në trafik, si dhe monitorimin e masës së qytetarëve të cilët dalin në rrugë, sheshe apo lokacione tjera të hapura për festime apo pritjen e ndërimit të moteve. Policia apelon tek të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që gjatë festimeve të përmbahen nga veprimet e kundërleshme të përdorimit të paautorizuar të mjeteve pirotehnike, në mënyrë që të kemi një ambient që të festohet në mënyrë sa më të sigurt dhe dinitoze. E Ministria e Punëve të Brendshme, apelin e tyre e ka bërë përmes një klipi televiziv. Përmes ti, ata u bënë të qarta përgjegjësit që kanë prindërit, kur bëhet fjalë për përdorimin e mjeteve pirotehnike. Të nderuar prindër, ju jeni përgjegjës për çfarëdo aktiviteti që ndodh në pronën tuaj apo në atë publike. Prandaj, mos i lëni fëmijët vetëm që t'i ndezin fishek zjarret. Zgjidhni me kujdes vendin se ku do t'i ndizni ato. Megjithatë, në fundin e 2016-s në Kosovë hynë më pak mjete pirotehnike se sa vitin e kaluar e në ata para prak. Në doganat e Kosovës thonë që me rritjen e taksave importi ka rënë dukshëm. Si vjet deri tani kemi afër 70.000 kg. Që për dikë mund duket shumë, edhe si shifër për 70.000 kg, po në krahasim me vitet e kaluara që kemi pas deri 900.000 kg, kjo është shifër minimale. Korrekt, viti 2015 ka hyrë fuqi taksa e akcizës për kilogram të petardave, që është taksa e akcizës është 2 euro për kilogram, dhe edhe kjo ka ndikuar direkt që të kemi një numër shumë më të ulët të importit të mjeteve pirotehnike. Kjo vërihet edhe në depot e këtyre të fundit. Me rritje të shpenzimeve për import e me vetëdijsimin e prindërve, numri i klientëve ka pak rënje. Popullata tash s'po kanë edhe fort, s'po janë të interesuar fort me shpenzuar këtyre mjeteve pirotehnike, ama shumica po. Nuk janë edhe fort shtrejta, janë mesatare, domethënë, që çdo familje mund të më shpenzu çat shumë që don me marr, domethënë, mund të më shpenzu për viteria vlen. Nuk janë shumë shtrejta. Çmimet e tyre janë të ndryshme, fillojnë nga 3 deri në 300 euro, për fishek zjarre më të veçanta.
E pikrish në ditën kur nisi zyrtarisht përdorimi i mjeteve piroteknike, reagoj partia ekologjike. Si pas kësaj partie, mjetet piroteknike gjatë përdorimit të tyre jashtë normave dhe regulave lirojnë gazra jo të këndshme, madje mjaft helmuese, të cilat në mas bukur të madhe do të rëndojnë gjendjen ekologjike dhe të mjedisit. Pos mjeteve piroteknike për fes në Kosovë vitet e kaluara u përdoren edhe armët e zjarit. Plumbi qori njërës nga to, i pati marjetën një gruajen nga peja.